Të dashurit e mi, këtu kam një komentues më thot mu bravo edhe më hang shkarin. E, o djali dashur, se s'ke në emër, e nësi të hahet ai Cadillacu, nuk do kesh në Cadillac. Që do bësh ti atëherë, kur të hikin të dyja? E në emri, e në Cadillacu. Ty, se ke maru ti, se besoj se nuk e ke në ata. Nuk e ke kur e ke shu, e ke shit me ta përdor fal, do të thënë me ta hangër fal. Po shko re, shko e bani gjë, më shko bani gjë në punë, mos u merr me mu, se unë kam punët e mia, unë aty isha të fal, isha të shku me pagu takset e me bë ato responsibility në jetës time. Po shko në ti e bani. O, që me thanë, nuk du mu ba negative, unë nuk du me ra në ujrat e juja. Okej? Ju shkoni atje, bëhuni llom, që të tham unë. Ju përshëndes. Faleminderit që më shikoni e më dëgjoni.